Nga data 19 deri 25 gusht të çdo viti në Teqenin e Kulmadur në malin e Tornorit organizohet një peregrinazh me pjesëmarrjen e shumë peregrinëve dhe qytetarëve të ndryshëm. Për këtë qëllim nga ana e drejtorisë vendore të policisë dhe komisariatit në varësi të saj është hartuar një plan masash i detajuar me detyra dhe përgjegjësi konkrete për çdo punonjës policie. Do të ketë një shtim të numrit të punonjësve të policisë në të gjitha akset rrugore që ndryshojnë në Teqenin e Kulmakut dhe kryesisht në aksin rrugor Berat, Fier, Berat, Koliçan, Teqeni e Kulmakut, Lushnjë, Berat, Koliçan, Teqeni e Kulmakut dhe aksin rrugor nga Belçi, Kuçova, Berat dhe Teqeni e Kulmakut. Gjithashtu edhe në aksin rrugor nga Qerovoda, Gjerpsi dhe Teqeni e Kulmakut. Realizimin e këtij plani masash është bashkëpunuar me institucionin e prefektit Ishaku Berat, me kryeqyshatën botërore të Bekashnive, me organet e pushtetit vendor, si edhe me të gjitha institucionet që janë në që operojnë në qarkun e Beratit në bashkësi të Ministrisë së Shëndetësisë. Nga ana e drejtorisë vendore të policisë janë marrë të gjitha masat që mos të ketë probleme gjatë këtij peregrinazhi me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore, parandalimin e ngjarjeve kriminale, sigurimin e rrokalimin e lirë të automjeteve dhe këmbësorëve. Gjatë këtij viti është karakteristike e veçantë për shkak të infeksioneve të shkaktuara nga pandemia e COVID-19, prandaj ne ju rekomandojmë dhe këshillojmë të gjithë individët dhe subjektet që do të operojnë në zonën e Teqes të respektojnë me korrektësi të gjitha protokollet e sigurisë për parandalimin e përhapjes së infeksioneve nga COVID-19. Gjithashtu i rekomandojmë të marrin masat për sigurimin e distancimit social në qëllim parandalimin e përhapjes së infeksioneve. Në këtë drejtim, nga ana jonë do të merren masat të rrepta për të gjitha ata subjekte dhe individë që do të shkelin këto protokolle sigurie. Atëherë, nga ana e policisë është dërguar një shpresë zyrtare të qesë së Kulmakut për mos zhvillimin e kësaj feste. Ne nuk mund të ndalojmë organizimin e festës. Megjithatë, ne kemi marrë të gjitha masat që këto organizime të kryen në bazë të protokollave të sigurisë.